prishtin, prishtin, neuro taksi, hajde, hej. Co, neuro? Po se po ta net më shku në prishtin esh, pa i thogojnë për neuro. E, i kohet jera dioni? I po dujeves jone. Po i do me pedi, po, po jasht, ku je jasht? Jom prej Zvizre, e pse pedin ti prej kohet jom? Uen qeret ju, ta pasha fatin ju. Je po naj sot ta kumplenja që ho mere. Uot, tu rrit, nera tu rrit. Pedin ti, po? Po, faleminderit. Ua, sy do të këti qëta. Se unë esu më vështë të mushe naftë kërën, edhe i kom nëjë 7-8 vetë atë e ku më shku mi moshme. E ku do me qiti ata 7-8 vetë mërë, hej? O, bac, nge pek ishti da një ashtreshë, së më valon ashtreshë. Ua, qita nëjë 2 euro naftë, shumë bre? Ua, du të me shparit naftën pak.